Feron dhe Arbenita e kanë dhënë fund martesës së tyre. Artisti përfundoi në burg pas denoncimit nga ana e modeles për dhunë në familje, ndërsa pas daljes Feron i dha fund muzikës dhe TikTokut për t'i përkushtuar fesë islame. Ditë më parë, ai tha se nuk ka ta bëjë më me ish gruan e tij dhe ato çfarë ajo bën duke thënë se tani ai është musliman. Pas kësaj deklarate nuk ka munguar thumbat e një pasnjëshme nga Arbenita. Së fundmi, ajo ka ndarë një tjetër video ku thuhet: "Kur ai nuk më besonte se unë injoroja meshkujt e tjerë për të, derisa edhe ai u bë një prej tyre, duke nënkuptuar se ajo ka qenë personi që ka mbytur lidhjen." Nga ana e Feros, nuk ka asnjë reagim për thumbimet e Arbenitës.